Stendet janë veshje, janë pije, janë ushqime. Ata shkruajnë në këtë letër emrin, mbiemrin, dhomën e spitalit ku gjendet i afërmi i tyre i shtruar, pra dhe infektuar me COVID-19. Këtë që shikojmë është edhe orari që fillon ushqimi. Pashi të përfundoj procedurën, zotria, sepse diçka po shkruan. A mundesh të drejtosh mikrofonin për ta pyetur se si funksionon, sa herë vjen dhe sa herë drejtohet bluzave të bardha? A ka një orar? Po, patjetër, këtu familjarët e pacientëve me COVID-19 vinë dhe dorëzojnë ushqimet. Kemi edhe oraret që janë afishuar këtu pranë spitalit. Është ora 8 deri në 10 e mëngjes, deri në 10 dorëzohet mëngjesi, në orën 12 deri në orën 14 është dreka dhe në orën 15 deri në orën 20 familjarët vinë dhe japin ushqimet për darkën e pacientëve. Zotëri, ju keni familjarë të shtruar këtu, jemi live në News 24. Babajnë kam, babajnë. Në që gjendje është ai? Me oksigen të drejtuar. Po tani këto thonë që gjendja e rënduar, po frymarrjen e kam me oksigen të drejtuar, domethënë është në normalitet, domethënë. Tu vini për ditë e dorëzoni ushqimet për të? Po. Uj, ka kërku uj, babaj, edhe rroba ndërresa. Këto tani për tani. Ushqimin nuk e di, është me seruma, nuk e di. Ju kërkon ushqim, flisni me të, komunikoni me telefon? Nuk kam komuniku, vetëm me doktoreshën kam komuniku. Më ka kërku doktoreshën, këtu, dhe më thënë, që ka kërku babaj, pip, edhe këto i javim. Ja lejojnë telefonin? Për momentin ja, sa është gjendë të rënduar, nuk është, në dhe më thënë... Në harin do të komunikojnë? Komunikojnë, po, presim e shpresje të komunikojnë, presim e shpresje. Të shkuara. Faleminderit. Ishte pra një tjetër. Ju lutem, pse duhet ta sjelli ujin, zotria? Pse duhet ta sjelli ujin për babain? Atë mund ta disponoj spitali apo jo? Sjell edhe ujë me vete. Ujë. Sigurojnë vetë spitali ujin për babain tuaj? S'ka problem, nuk më intereson shumë. Mjafton vetëm të pi, sepse është një gjendje e rëndë dhe unë kam kënaqësi të pi ujë. Nuk ka problem. Nuk më intereson. Nëse kërkon ai, por ju e siguroni vetë ujin apo jo? S'ka problem. E siguroj vetë, sigurisht, s'ka problem. Vetëm mjafton kam kënaqësi që bëhet mirë. Kjo është përgjigja e Po, e kuptoj.